بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فيقول عليه الصلاة والسلام في حديثه الشريف: إنما الإمام جنح يقاتل من ورائه ويتقى به. صدق حبيبنا عليه الصلاة والسلام. Falenderojmë Allahun fuqiplot, salata dhe salame, e quajmë pejgamberin tonë, Muhammed Mustafa as, alayhi salatu wassalam, familjes e tij të ndershme, shokët e tij besnik, dhe gjithë besimtarëve, muslimanë dhe muslimane, deri në ditën e fundit të kësaj bote. Hadithin që e përmendëm pejgamberit alayhi salatu wassalam, flet për një prej shtyllave, apo më mirë me thënë boshtit, të një populli, të një umeti, që është prisi, udhëheci, apo leadershipi, a i cili e mban drejtimin e udhëheqjes së ati shteti, së ati vendi, së ati umeti. Që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam na tregoi më herët, tha rasti i tij është kështu. Tha innamal imamu junnah, tha vërtet tha prisi, tha është mbroj, ju katëllu min vara ihi, wa ju të kabi ihi. Mastina fshihen shumë luftra, është ky udhëheci i cili i prit, është ai cili i largon prej popullit vet, wa ju të kabi ihi, edhe mbrojnë për te. Udhëheci është ai cili popullin e vet e udhëzon, e drejton, është me ta, ndjen me ta, është mburoj për ta, edhe tër popullin e vet ai e msheh mas veti, pra nuk dëshiron që popullit e tij t'i ndodh diçka. Po të vetmën gjë që mund t'i ndodh për diçka është vet udhëheci në këtë rast. Pra ai sakrifikon emrin e tij, personalitetin e tij, leadershipin e tij, pak punë për ta është partia e tij, vetëm e vetëm populli i tij të jetë rahat. Ky pra është qëllimi i hadithit pejgamberit alayhis salam. Gjë që edhe ka qenë kështu edhe vetë pejgamberi alayhis salam, kështu kanë qenë sahabët, katër halifët e drejtë, të cilët e hoqën botën islame për 30 vite. Aq drejtësi dhe aq marim pat, sa që asë njerë bota më herët nuk ishte pas rastin të shohe, aso drejtësie, si në kohën e halifëve. Qëka ndodhi? Ndodhi se imami, udhëheci, ishte mburoj i udhëhecve, apo i popullit vetë. Aje mbronte, aje nuk ishte njeri i cili e dëshiron të popullin e vetë të digjet, vetëm e vetëm që kytë shpëtojë. Ai nuk dëshiron dhe që populli i tij, umeti, në përgjithësi, të jetë vuajtës, e ky të jetë shijues i kënaqësive dunjallëkut. Jo. Kemi rastin Hazreti Omerit radiallahu anhu, ku i thanë disa sahabe: o Omer, thanë tash o që janë qliru shumë vende, shumë islami kam ri largë, kemi bu pasoni, pse nuk pianojmë qabës një perde, një mbules. Kini pa ju gjdo vjet qabës i androjnë perden, mbulesen, gjdo vjet, më sakt ditën Arafatit i androjnë tash. E Omeri që ka tha? Tha vëllaj, tha për mu, tha më me rëndësi, tha me i vesh muslimant se sa me anu perden mbulesen qabës. Se qabja ajo as nuk nërth, as nuk mërdhihet, as nuk një gjegë. Ajo është ndërtuar prej gurit. Kurse musliman zbathur, e unë tha me vesh qabën, tha kjo nuk ndodhë në kohën e kujt, në kohën e Omerit. Kjo është pra udhëheci që po flasim na, i cili popullën e vet nuk e qet para interesave të vet, nuk e qet. Ai nuk bën rezidencë të papar, njerëzit mu qëdit, mu mahnit, me thonë njerëzit hinë në moment, dullën pa moment, qëfar rezidencë e ka bën, a populli
në skajt rrugës, murit të asaj rezidence, dalin njerëzve dhe i lypin. Udhëheci këto se lejon, sepse më rëndësi është për të populli, e jo më rëndësi se ku jetonaj, ku rrinaj, ku i prit delegacionit, pak punë është ajo, por udhëhecin e drejt, kështu tha pejgamberi alayhisalatu wasalam. Kjo është e drejta e udhëhecit, e drejta ati që duhet jetë mburoj për popullin e vetë, e jo të formohen komisione, të formohen organizata, edhe me kontrolu punën e prezidencës, me kontrolu punën e kryeministrisë, e ata të në medalën me thanën se këto u bo keq menaxhim, këto u argju më tepër, këto u argju më pak. Me toleru vetë vetën e vetë, çdo njëri, që dikush tjetër ty, me të kontrolu se ku pi argjën parët. Pse a thu kjo? Por asë dhe tjetër, veç ka ku i keq përdorimit saj, ku që tjetër s'ka këtu tjetër? Prapë se prapë, të njëjtë gjëra prapë për sëritjen. Sa e sa le të bëhen organizata e shoqata, prapë se prapë, ai i cili nuk është për popullin e vet, ai ka me kep një gjep, një gjep të vetin ka me kep, këtu shoqatat sun e gjejnë se ku e ka kep hiç. Ai atë gjepin gjithmonë e mush. Sa ja kam sipër fillim vetëm se me vjell. Edhe ka me arritë qëllimin e vet deri aty ku ka dasht. Pra të dhe Allahu fuqiplot tregoi se gjëja e cila është me rëndësi te besimtari është drejtësia, edhe ajo e cila vehet, edhe në raste më të rënda duhet të vehet në vendin e vet. Siç tha Allahu në Kur'an, "Wa in aqabtum faaqibu bimithli ma uqibtum bihi." E tha, nëse ju vetha ju bëjnë zullum dikush, ju bën padrejtësi, tha atëherë tha, edhe ju tha, nxirr në hakun e juaj, për atë sa kam bërë ata zullum da juve, por mos e të pranim. Tha Allahu fuqi plot. Duke bërë me dije, në njerëzit të cilët vinë dhe ndrojnë, udhecin dhe vjen tjetri, duke këtë kujdes në atës e qka bën, qfar ka bërë a i para ti, duke përmisu situatën në një gjendje, në një gjendje më të mirë. Omeri radiallahu anhu tha, ja Rasulullah, inni marartu bi akhin li min bejni Qurejza, tha katali, katabe li gjawame min e Tavrat, e la aradu alej. Tha ja Rasulullah, tha e kom tha një shok, tha bejni Qurejza, janë fisi jahudive, në Medine, kanë jetue. Tha, a i tha ma ka shkru tha një letër, që ka përmban të vrati. Tha, a ban ja Rasulullah, me të avon ty, të ledzojmë ty. E ftyra e pejgamberit alayhisalatu wasalam ndryshoi ftyra e tij. Do thot pejgamberi sa mu i dhru. Për asaj çka i tha Omerit. E njëri prej sahabëve i tha Omer, tha pse shef çka i bën pejgamberit? Tha pse? Po tha i ndroi qerrja prej fjalëve tua. Tha Omeri, radhaina billahi rabban wa bil islam dinan, me Muhammed alayhisalatu wasalam nabiyyan wa rasula. Tha jemi të kënaqur me Allahun për Zot, me Islamin për fe dhe me Muhammedin sa për pejgamber. Atë pejgamberi alayhisalam i tha këtë fjalë. Walladhi nafsi bi yadihi law asbaha fikum Musa thumma tabatumuhu wa taraktumuni illa dalalzum. Fa wallahi tha, pashatë që ka shpirtin tëm në dorë vet, tha sikur tha Hazreti Musa tha më kon në mesin tuaj, edhe ju tha sikur ti shkoni mas Hazreti Musait, tha krejt kishni me shkon dalalet. Krejt kishni me shkon dalalet. Innakum hadhi min al-umam wa ana hadhukum min an-nabiyyin. Fa yumkin pas hise mu edhe un ju kom pas hise juve. Mos e lipni atë tjetrin i cili nuk u kon hise për juve. Edhe pse Hazreti Isa alayhis salam, Hazreti Musa falli, ka qen pejgamber i drejt, por atë që e kalon mbrapa prej Tevratit e kanë ndryshuar jehudit. Edhe pejgamberi sallam bëri me dije se kjo që doin bëjnë jehudit edhe të fejë tjera, duke dëshmu se mësimet e Tevratit janë të drejta dhe mësimet e Injilit të Biblës janë të drejta, tha ju nëse mi përmbani asaj ju le daleltum, ju tha du të humni komplet. Ata kanë pas hisën e vet, a kanë pas hisën e vet, ata e kanë kry punën e vet. Ju tha jeni tha hisja jeme, tha unë dhe i kumrajnë hisë e juve.
Kështu tha pejgamberi alayhis salatu wasalam. E sa të mbot mohon më shumë kongrese botërore, seminare nga më të ndryshme në botë, gjithiu vetëm e vetëm kinse kanë qenë ka shkaktar problem feja që njerëzit nuk po gjejnë gjuhë përbashkët dhe lufta apo vazhdon me zveti në botë sot. E tash mendimi i disave ka shku deri në atë pikë saqë të bëjmë bashkimin e feve pi treve ta bëjmë një, edhe mos e nei të bindur që lufta komunale më në herën botë. E gjithë këtë në kongreseve që ka në mbajt, rezumeja gjitha saj që ka delë fundur se krejtë për aty në ka dasht të dopsohet islamin, të sulmohet islamin, edhe të gjenë zbrastira edhe më të larta dhe më të mëdhaja dhe më të fella që islami të poshtrohet edhe më tepër për njerëzve të cilët janë deklaru se ne jemi për bashkim apo jemi për afrim me njëni tjetëri. Njëni prej udhecve arab e thot një fjal lidhe me udheqen, leadershipin, politikën për gjësitha, luk gëtu si jase të me të smimu aliteqa lë këdhe bëja bëduhu sadikan vë lë katëlu muhtaraman. Gjua e politikës është bërë sot tha për të bërë rrenën dëvërtet dhe për të bërë vrasjen ndër, për të bërë vrasjen ndër, rrenën me të këthy me thonë që kjo është të vërtet. Në thëllim kërë dëgjum kej thamë që është rren, e masanej për dalin burrat e botës një mas një zingjir për thonë jush apë me doni që kjo rren, kjo nuk rren, kjo është e vërtet. A në këtë tim që e vërtet rren është. E pas anaj u përzit e rren e vërteta edhe e lam mone kej. Tham lej, shatë së në ram fija së neqe. Aja kje rren ke. Kej dulën së gjirë ata. Dulë kretare, kriministë, dulën burat e botës e kejt një mas një, burnime, granime, kejt. Me i thonë rrenës, tham kjo e vërtet. E thamë nashka tham, kjo e vërtet, kjo ka. Po dikur jo përpët, naj, tham fillim rren. E u përzit rren e vërteta e lam mone kejt. A nashka po vazhdojmë tash. E ta nashka, tha edhe vrasin me bo ndër. Vrasin me bo ndër. Gjujtë i aeroplani, pa hiri vrajti njerëzit fëmija, pa hiri vrajti, shtu përdojnë, pa hiri vrajti. E tash, na i vezim dëqirin për ata. U vrajten ata, diku, ku do kovë të vrajten ata? Ndeshte musliman, ndeshte jo musliman, u vrajten. Pa hiri ata u vrajten, duhet ndërë, krenarimi bo atin. Me ndërru ata, ndërë për ta. Së përpoj ndërë. Tre vetëm vetëm, prejfi një familjes, të afërm në Amerikon vetëm. E dim këtë që ka ndodhi. Pa mu shukat hesapi këtë. Po duhen me shukat që u vrajtën tre musliman. Pak pun pësa u vrajtën tre musliman në Amerikë. A kur u vrajtën në Francët a shka u vrajtën, atër duhet në botë madhe ata. Se ata shka ken? Ata ken njerës të mëdhe, shka ken? Ata ken gazetar. E përse këta shka ken? Po këta ken matë mëse gazetar. Po amë këta ken që të shka? Këta ken musliman. Edhe për të na duhet të shukasim, janë vrarë. Edhe shka thanë, jo, thanë këta, nuk e vrarë për islam, nuk e vrarë për kështë, këta e vrarë për parking, biciklëve. Kështu pëpja kjo? Kjo vrarë për parking, biciklëve, së patëm, asë njërën s'ka pas biciklëve. Pra kështë dojnë shtu me rëtlu, e rëtlojnë kështu si dojnë. A ku mësë dojnë, bëjnë si dojnë. Kjo shka është të vendodhë në botën e satme. Që na po e vrejmë, edhe nuk dim shka mi thonë, a është rejnë, a është e vërtit. Ku pëndodhin të do e këtë se kështu në thojza, po mblidhën televizionet tona, për tonë të vlasëm, në lodhën të, mblidhën opinionista, njerëze, nga motë ndryshëm, shka i thuni ju kësaj punët, e për këtas mblidhën i qas njëherë, qka u bo me këta shkandë, jo, i vrajti njën e du pëtis, për këta i vrajti njën e pëtis, a për ata, duhet më mblidhëna, qka për thuni ju kësaj punët, ku e ka bishtin kjo, ku ka ndash me dalë me këto, a ka ndash me, qka ka ndash me po me këto. A me këtë shka i ndodhë dhe musliman, ja, me këta kur që shka ndosh me ndodhë, heq me këta. E tha, dëvërtetën, një politikan tjetër, edhe ki po arab, tha kështu, kullu të bi khatin, si asia filman të ka Amerika të ajdoa, vë Rusia të ka dhe tahtea, vë Europa të bërëdoa, vë Israeli ja kullua, vë Arabë ja kësiluna sëhën.
a i folë për në arabi. Tha, gjdo gjë e cila gatuhet, në thojza, prej politikës, tha ta dini, tha që ato e pregatit Amerika, tha. Tha, më tha, ajo nuk më rinë më bo sa duhet, pa ja ka lëzjarë me ndërë Rusia. E ta në që ndodhë, tha, së mbujti ma hunë kur pa uftof, kush e uftof, tha, uftof Evropa. E tha, kush e hanë, po, ju se hanë, tha, ha, Izraili, jahudit e hanë. E ta në që ndodhë, po, tha, e në duhet miladi, kush ta ilajnë, Arab të jenë të ilajnë. Kjo është duke ndodhë në bocët. Ka që është përkëthimi? Kejtë na mendojmë që këta janë dushmanë dërveti, kejtë janë një, a na jalojmë e në tatë në vetë. Ishë më larë se dje e pomë, në Siri, në qytetin matë vjetën në botë në Damas, ka rashia dhe mblidhë pusët, atë në pusa i thëmë, ujë që mblidhët në rrugë. Nuk e kishtë në gjyre në pusit, se nuk e ka të barë, që fa në gjyre ka e trupullë. Nuk e kishtë, po e kishtë të kuqë. Pse të kuqë? Prej vrasjeve, prej gjakut të kujtë, ja të hajvanve, të zonëve. Qyteti më i vjetër në botë, u rënu s'ka në ta kuqë e ishë. Njerëzit ka pritë të rëndë, me nëzirë biletën, me shku në Damas, me pa vjetërsinat edhe monumentet në vjetëra në Damas, sot qka me pa? Piktuit, pa e shef. Ujë e ka ndru në gjyrën, e ka marrë në gjyrën e gjakut. Shka ku i vrasjeve që janë duke bërë. Kaj që duke kushtina, dëvërtetën e tha kjo. Na dhimti s'na dhimti, ja kemi pa hajrin na. Po ja kemi pa hajrin, po kjo është dëvërteta. Ashtu e pëndosën. U kallu, pa parë dikush ma eftop në sëna. Me në fund na mendojmë që hisën matë madhe na e marim e mërë që të rëkush këri. Neve na esën vetëm se me i la endë që shta. Ki politikani. Qo qeveria e shqiptarve në Kosovë, doj me nalë migrimin e popullatës, doj me nalë. Baruti ma i madhë, pëjtin mu prega ditë dheri tash. Tash doj me nalë, shka me nalë ato? Ska shkat nalët ma? Se sa vite kini prega ditë të? Edhe plus, kjo shka është prega ditë, nuk e prega ditë vetëm se pëjtinve, edhe prej dhe qjerë vë prega ditën. Për të bo kjo shpërngullje në kësi forme, për të lanë, vatane, gjitha sen tjetër për të lanë. Ashtë të vërtet se asë njënë nuk e lanë për qef, për i zorët e kanë lanë. Po kanë qenë kontribus njerëzit e cilët e kanë në heqë. Ashtu si shëtë ndodhe me Preshevën, ishë më lartë. E njëta gjë është duke ndodhë. Ka është Shqiptaria, kështu është duke ndodhën. Njerëzit e cilët vinë, u dheqin, edhe prinë asaj, nuk dinë se ka në të heque. Amo një gjep të vetin e kanë kep. Një gjep të vetin e kanë kep. Anë cetra, anë pantola, anë qarapa, anë puca, anë kuleta. Nuk e dinë në kërë kanë kep. Edhe diçka shkon në zarin e tënë. Masanej, këto në shajmi të ke folë të, dikush menon kështu, ku të janis me na me majtë ligjeratën këtu, fillim me në fond dhe në hud dhe kutipmi, dur t'i man kështu, amin. Qka u po kështu? Sikur se kërë e bëjmë aminin atë për dishka, për bukas, për gjenazë, dishka. Amin e dikush. Gjemat, kjo nuk është duke u thonë për me bu amin na, mi që dur. Amin i dhjetë që kur bëhet, amin i bëhet në fond namaz, do pëtes. Na këtu si me duke për amin, dhe gjenë, ne me duke thonë për me ngu këta, dhe për bu amin. Amin e kohën e vetë, doaj e kohën e vetë. Ne jemi duke të regu të vërtetën e shka është duke ndodhë. Edhe ato cilin, ne jemi duke pa me një sy, të cilin, ashtu ka folë Allahu, ashtu ka folë dhe pejgamberi alayhis salam, që ne të vërtet jemi në rrugën të cilin dënë Allahu dhe dënë pejgamberi alayhis salam. Pra të dhe një prej regullave të cilin paraqiten njerëzit se si duhet jetë këthimi asaj që duhet ketë se cili vend prej vendeve islame është që e shtë i edadu bildano li shtë i khlealia. Ato vendet cilët janë të uzurbuara apo të kolonizuara, duhet veproj njerëzit më rënda saj që ata të qlirohen për uzurbatorëve të vetë apo për koloniatorëve të vetë. Tjetra është të harrura minë të gjani siasit. Ato vendet cilët janë mbytëra për diktatorëve të ndryshëm të cilët ndrohen njerëzit figurat, por politika mbetit e njejtë, ajo duhet ndryshoj. Popullit duhet të ndryshoj. Ata, njerë për gjithmonë, por të ndryshu, edhe gjerjet atjera. Edhe al-ittihadu fi ma bejna. Edhe të arrit një bashkim, të arrit një marveshje, se bollë më ke me kufina. Nisim prej këtuit, doj me shku në Gjilan, ende pa i bo 10 kilometra, e kemi kufinin aty. Doj me dalë në Shqipëri, prapë kemi kufinin aty. Doj me shku në Knena, prapë kemi kufinin. Ka të shku në ketë me kufina? A ne i kufini shqiptarë? Kne i kufini shqiptarë? Qo ke pun kështu? E pa nëse ne të lerojmë vetën që vërtet të jemi në atë kashore që dikun dëshiron me në adhon,
në kursën e marrëm sa dëshirojmë, po na jep ai sa do vet na jep. Edhe mos anë i shesim çdo zë tjetër, për çka? Po një kashore që na kemi ndërru, ama atë kashore ai sa jep? Ai sa jep hiç? Në fillim kur e ke marr postën ka thonë, edhe kashore ka më thonë kët. Po mos sa jep. Pse ai kështu dëshiron? Ti je ti ndër të gjithmonë. Edhe absolut nuk ka mundësi të bëjë ata. Paraja s'ka mundësi me i bashku. Se populli mendon që paraja i bashkon. Ja rap paraja i kish bashku ja kuna. Pi në vetën ka ekzistu plani e, nga dishëllën arabik që arabët mas pak të kanë bile një valut. Valut monetarë, një pare të kanë. Së dhe kësa e ditë halos e kanë. Një feje kanë, një gjuhë e kanë. Pare kanë sa doni. Së pëpohet. Europa e boni. Sa shtete janë, sa gjuhë janë, sa feje janë të e boni. Kur dënë me bo, e bënë. Kur zënë me bo, nuk dënë me bo, edhe nuk bëhet. Ku është fajtori? Nuk mund të jetë të koshia. Nuk mund të jetë e tjerë. Bë është ata të silit janë duke. Janë duke odhe heqë. Për 30 vite, sa patën e halifet, si kurse Ebu Bekri, Omeri, Othmanet, Aliu, odhe heqen ndorë të në, e morën pushtetin e Cezarit. As kishin mujtë më ndru. E morën po shtetin e Kisras, Persijës, kërkur s'kish mujtë më ndru e. E morën në muslimant me një udhëheqje të drejtë për 30 vjetë. 30 vjetë vetëm ju dashtë. Ku që ma tjepër? Set, udhëhecia ishte e drejtë. E sot, kanë themëllu, besa shumë vite është kjo gapë. Organizatën e kohën bashkuara, selin e kohë New York, edhe adit ashtë nashkojma që New York edhe i zgjidhin problemet e botës në përgjithsi. Edhe ata mlidhen aty. Kush ka aty? Aty janë 5 vet, 5 antar janë përhershme. Këtu qert janë këtë gurë. Këtë gurë. 5 shtete janë antarë gjithmonë. Kur nuk ndrohen? Domthon, këtë botë sillet rreth çetin e 5 shteteve. Edhe ata çysh doin e kthejnë votojnë. Do thot, një gjë është e cila nuk mund të quhet drejtësi kur një popull shkel mbi një popull tjetër, ai popull i cili shkilet, ai hek, kurse ai i cili po shkel, ai po prin. Edhe për thot vetës ju du një marë mas me e kështu. E kjo është ajë cilin e përmendëm lidhe ma të që leadershipi i muslimanve në përgjësi edhe joni shqiptarëve du të ketë kujdes edhe tjetë si hapër me ndjeqel ndaj asaj që kamësu Allahu kamësu për nga mele sram edhe të punojnë për popullën e vetë, punojnë për vetë vetën e vetë, punojnë për atë cilë është ma mire të nëshuaj ka hajre, ka bereqit, ne lusëm Allahu azogja që e të razi neve edhe pra tonë gjithë besimtarë,